Protesta unazës së re e njoftuar për të mbajtur mbrëmjen e Sejntes kaloi pa incidente. Banorët e shumtë të cilët preken nga zgjerimi i projektit të unazës së re dhe devijimi i lumit të lanës, kërkojnë anulimin e këtij projekti pasi mbeten pa shtëpi dhe pa të ardhme. Lutfi Kastrati, bashkë me banorët e tjerë të unazës së re, kërkojnë që problemi i tyre të zgjidhet një herë mirë, pasi nuk janë pushtues, por taksa pagues. Un kam mbi 20 vite këtu në unazë së re dhe nuk kam atje nga kam marr, nuk kam as shtëpi, as pronë, as katandi. Ne kemi ardhur për një jetë më të mirë, për fëmijët, për të shkollu kalamajt, dhe normal nga zonat më të vështira, por nuk kena pushtu toka, ne i kena ble. S'm kanë afru asë një zgjidhje, kanë thënë takën me të për i shpijat, unë e paguj uj, drita gjitha i paguj, edhe asë një njeri nuk ka ardhë me në pas, me në dhënë logari, e me në nxjerë në rrugë madhe. Ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu kërkoi që policia të mos bëhet palë me grabitësit e pronave, duke kërkuar që uniformat blu të jenë në mbrojtje të banorëve. Jo, më larkë se dyra më parë, vetë personalisht në pranit kamerave, kemi dërguar tek komisariati numër 6 njoftimin, që e kemi bërë me 10 herë dhe sot e bërë edhe para kamerave, njoftimin për protestën, si që ka ligji, policin vetëm njoftohet, e kemi njoftuar dhe kjo protest që ka 12 muaj, që bëhet çdo ditë, që bëhet çdo natë, ku në një afere korruptive sot është në mësullin e Edi Ramës për të shkatruar pluralizmin, për të shkatruar demokracin, për të shkatruar të ardhën e qytetarë shqiptarë. Pas rreth 60 minutash, protesta përfundoi paqësisht duke mos shënuar asnjë incident. Nuk mund të thuhet e njëjta gjë për protestën e zhvilluar në mesditën e Sejntes para drejtërisë së policisë së Tiranës. Kjo revoltë e banorëve të unazës së re ishte reagim pas prangosjes nga uniformat blu të Ilir Katarajt, Gramos Shehu dhe Skënder Dodës. Ish deputet e opozitës u vunë në mbështetje të banorëve të unazës, të cilët akuzuan kryeministin Rama për ashpërsimin e kodit penal. Pra, vetëm kjo lloj qeverie mund të bëjë ligje të tilla, siç edhe ka bërë ligj për të vjedhur me ligj. Këto lloj çuditërash dhe çmendurirash ndodhin vetëm në kohën e rilindjes dhe të famshmit krye rilindas me poturë Edi Ramës. Banorët e unazës së re deklaruan se protesta tyre do të vijojë pavarësisht veprimeve të policisë.